știu ce, ce, ce renunțăm. Sipas të dhënave të para të shtabeve tona anë kanë vendit, Partia Demokratike e Kosovës prinë në shumicën e komuna ku po garën. Pra, nga rezultatet përfundimtare, presim që Partia Demokratike të dalë partia me numrin më të madh të komunave që të dhëllëheq nga nesër e tutje. Presim pra të shpërblehet vendimi i subjektit tonë për të garuar kandidatët më të mirë dhe unifikus që përfaqësojnë dhe që përfaqësojnë qytetarët e Republikës e Kosovës. Përveç rastit e aplikimit të ashtu quajturit trenit bulgar në Mitrovic nga ana njerëzve të dyshim të kryetarit në largim Agim Batiri, veprimit cilit të njëjtit kanë bërë edhe në raundin e parë, procesi zgjedhor ka vajtur kryesisht në mënyrë të rregullt dhe të qetë. Pra, edhe njëherë për sa i përket trenit bulgar, siç kanë raportuar edhe mediat, tashmë kemi të arrestuar një person në Zhabar të poshtëm, pasi që i njëzdi është zënë me fletë votim të mbushur për Aliancën Kosova e Re. Derisa mediat pra kanë raportuar për arrestimin e dy tjerëve. Kështu që në total në Mitrovic kemi të arrestuar tre aktivist të kryetarit në largim të zotit Agim Batirit, të cilët tentuan të manipulojnë besimin e qytetarëve të Republikës e Kosovës, mirë po ata nuk ja arritën. I ftoj komisionerët që të vazhdojnë të qëndrojnë syqel në ruajtjen e çdo vote për Partinë Demokratike, pra të ruajnë besimin e qytetarëve të cilën i dhanë kandidatëve të Partisë Demokratike për të udhëhequr komunat për 4 vitet e ardhme. Të dashur gazetar, dhe në fund fare, unë mund t'ju konfirmoj që tani që Partia Demokratike është në ëpërsi të thellë nga 10 komunat që kemi kandiduar, që kemi qenë në balotazh, në 8 prej tyre është në ëpërsi dhe në 2 prej tyre është një garë mjaft e ngushtë. Dhe që tani mund t'ju konfirmoj që 3 komunat e mëdha ku kemi qenë në balotazh, Mitrovic, Prizren dhe Ferizaj, Partia Demokratike ka dalë fituse.